Të pak të në 250 palestinez janë vrarë dhe 500 të tjerë janë plagosur nga sunë me tajrore izraelite gjatë 24 orëve të fundit, tha Ministria e Shëndetsis në Ripin e Gazës. Në një deklarat zëdonë si Ministris Ashraf Al-Kudra, ngriti shqetsimin se ekipet mjekësore nuk janë në gjëndje të trajtojnë të gjithë plagosurit, ndërsa shkala e zënjës është tretërve në spitalet operative në Gazën një gore është 350%. A i vurit në duke gjithashtu se ndima humanitare dhe mjekësore që arri në Gaza nuk i plotëson e e spitaleve. Këtë të martë palestinezës të raportuan disa sur majerore pranë spitalit Nasser, në kanë një njësë, objekti me i matë miksor në gazën një gore, me bilans disa viktima. Presidenti Izraelit Isak Herzog ka vizituar trupat e stacionuara në zonën për gjatë kufirit me gazën, duke u ofruar në bështetje. Ga tjetër atjetër i ministri Izraelit Benjamin Netanyahu është zotuar të zgjeroj luftën kundra masit në gaza, duke thënë se do të jetë një bete i gjatë dhe se nuk është as pak pranë fërë fundimit. Egypti propozoj se një plan për të dhe fund konfliktit aktual me një arnë Një liri me fazat të pengjeve dhe formimin e qeverisë palestinezet e ekspertve për të administruar ripin e gazës dhe brekun për një morë. Si pas medjave, Izraeli dhe Hamasi e ka lën të apër mundësine një raundi të ri diplomacie, që nga sunë mi pari shtatetorit, palestinezet numërojnë bi 20.000 viktima, ndërsa lufta ka shvendosur shumisën e banorve të ripit drejt gazës jugore.